Organizimi i aktiviteteve të ndryshme në kuadrë të 8 marsit, ditës ndërkomtare të gruas, tashmë është këtyre në tradit edhe në qytetin e dursit. I tili ishte dhe aktiviteti i sotë manifest për të dritat e grave, ku në nëmotën fuqizimi i gruas, fuqizimi i familjës e shoqërisë, mblodhi bashkë gratë shumëta nga institucione dhe shëqëria civile, si dhe aktivistë organizatave të ndryshme për barazin gjinore dhe të dritat e njëriut. Fjala e gruas ishte në qëndër të këti aktiviteti, ku disa për i tyre përcovën mesajin e versimit, respektit jo vetëm da i gruas, për dhe ndaj i familjes e shoqëri si pjesë për pjekeve për arritin e berazis gjinore në të gjitha fushat. I pranishëm në këtë event të rëndësishëm për gruan shqiptare, ishte dhe krye bashkja ku vanjush dako, i cili në shenë respekti dhe mirënjoje për kontributin e gruas në shoqëri, shpërndau disa certifikata mirënjoje për të të gratës në fushat të ndryshme të jetës.